në Shqipëri është krijuar një kulturë e gabuar. Sa flitet për parti politike, flitet për diçka që ose ka shumë lek, ose mjet shumë lek shpëndan lek dhe bëj njerëz, ose ka shumë pushtet dhe shumë punë. Kjo është gjë që kemi ne në mundje të mendojmë për një parti politike. Se shqiptarët, në fakt, kulturën e partive politike e kanë qytetërisht me tyden moshë që kanë në analfabetit dhe në shtetit shqiptar. Dhe jemi populli që kemi filluar ta shkruajmë gjuhën shqipe me këtë alfabet që kemi sot në 1908. Pavarësinë e kena shpallë në 1912. Dhe, po themi, themelët e shtetit parë, shqiptarë, i kemi nisë në 1920, me Kongresin e Luçës. Ishte një përpjekje qeveria Ismail Qemalit, por realisht përpjekjet më serioze e më bërë pas Kongresin e Luçës. Ne nuk është se kemi realisht kulturë të madhe me çfarë është një parti politike. Si krijohet një parti politike? Por se krijohet një parti politike? Atje më keq akoma, neve partitë politike kemi njohur në mënyrën më brutale të mundshme se kemi njohur në Partia e Punës Shqipërisë, që 50 vite kishte gjithçka. Po të fliste partia, të shuhej jeta dhe shtëpia. Po të donë dhe partia të ngjisë të lartë, po të shpalë të armik partia, të shkatronë të jetën, familjen, fisin, e fare fisin e gjithë që a kishe të dashur një dhe në tërë. Pra partia si koncept në mëndin e shqiptarëve sot, është një gjë ose frikshme, ose mistike, është një gjë që më mirë mos e lujmë. Se është gjë e keqe, është gjë e frikshme. Mas 90-s, ne nuk është se pam realisht atoj që do duhet të përjetonim si qytetarë. Pra parti politike që lindin nga ne, prej nesh, bashkë me ne. Jo, ne në erdhëm gatshme parti. Na i krijoi sigurimi shtetit, na i krijoi në xhmia me Ramizin, institutin studimë më qërëz në kamë, ja, ku e keni Sali Berishën, takë zoni, ja, ku e keni dhe Fatosnanën, takë zoni, ja, ku e keni dhe Skënder Gjinushin, takë zoni, e pas ta e këshu me rratë, na i bën të gjithë, njerim bas tjetërit, dhuratë. Dhe po t'i pyetë shumë shqiptarët që qa është një parti politike? Qa është sot një parti politike? Unë nuk mendoj se sot një shqiptarë mendoj një parti politike normalisht si një vepër të mirë qytetare, vullnetare, që lind nga bashkimi qytetarëve tjerë se qemi ne këtu, pa lek, pa interesa, pa poshtërsira, pa maskaralligje, pa marifete. Nuk e konceptojmë dot. Kudo që të shkosh Shqipëri, nga e jugun veri, nga lindja perëndim, sa u thuj njerëz dhe parti politike, o bo bo bo. O bo bo bo. Apo jo? Në e mërzit. O jasjel ma e thundës. Apo jo? Po pse? Se nuk e dim njerëzit që është partia politike, po këto nuk janë parti politike. Këto kanë vënë emrin parti politike. Po këto janë banda të organizuara. Janë grupe kriminale, janë banda kaçakësh të organizuara. Nuk janë parti politike. Në perëndim, garancia për me ndërtu institucionet drejta janë pikërisht partit politike, sepse partit politike lindin si rezultat
i vullnetit qytetarëve. Lindin vullnetarisht nga qytetarët, dhe u shërbejnë qytetarëve. Një gjë që lind nga qytetarët, kujt i përgjigjet? Qytetarëve. Po një gjë që lind ke xhepi vogël i Nexhmijës, edhe ke xhepi vogël i Ramizit, ke xhepi vogël i sigurimit shtetit, edhe ke xhepi vogël i George Sorosit, kujt i përgjigjet? Ramizit, Nexhmijës, sigurimit, George Sorosit. Një parti që lind ke xhepi vogël i oligarkëve, kujt i përgjigjet? Oligarkëve. Një parti që lind ke xhepi vogël i njerëzve që ka rrjedhur, vjedhur, masakruar, këtë i përgjigjet? Atyre të përgjigjet. Atyre është ndryshimit.